Mirë se vini në Ditari në orës 9, vetëm pas pak do të ndiqni. Një orë shpjegime në prokurori, presidenti i Republikës pyetet rreth kallëzimit të tij ndaj kreut të KED-s Ardian Dvorani, majoranca mekanizëm zhbllokimi për betimin tek presidenti, edhe pse kompetenca e kreut të shtetit është kushtetuese. Prokuroria kërkoi dënimin me 3 vite shërbim prove për ish-deputetin demokrat Ervin Saljanji për çështjen që implikoi vëllain e Fatmir Xhafait, i cili u dërgua të kryente dënimin me burg në Itali. 3 vite e 6 muaj burgu kërkuan për ish-skafistin Albert Veliu, kërkesë për dënim edhe për gazetarin Jetmir Oldashi. Njerëzit e medias dhe organizatat ndërkombëtare konsiderojnë paketën antishpifje të qeverisë një sulm ndaj fjalës së lirë, por majoranca po nxiton të miratojë deri në fund të sesionit ligjet që prekin mediat audiovizive dhe ato online. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt. Jeni me Ditarin orës 9 këtu në ekranin e A2-CNN dhe pas pak do keni mundësi të merrni të gjitha të dhënat e informacionet që vijnë nga zhvillimet e aktualitetit në orët e minutat e fundit në vend, rajon dhe botë si këto. Kryeparlamentari i Kosovës, Kadri Veseli, u pyet për 3 orë nga gjykata speciale në Haga i akuzoi Serbin për genocid, ndërsa presidenti Thaçi nga Reçaku kritikoi ashpër ndërkombëtarët për mosdënimin e retorikës serbe. Ukraina dhe Rusia ndërmorën hapin e parë drejt paqes. Zelenski dhe Putin arritën një armëpushim të palimituar në Paris në takimin e ndërmjetësuar nga presidenti Macron dhe kancelaria Merkel. Inter nuk arriti të kaloj Barcelonën në ndeshjen e fundit të grupeve duke mbetur jashtë Champions League. Katalanasit triumfuan 2-1 në San Siro, duke i dhënë mundësinë e kualifikimit Borussias Dortmundit. Ilir Meta u pyet për rreth 1 orë në prokurorinë e Tiranës lidhur me padinë depozituar prej tij për kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvorani. Edhe pas kësaj dëshmie, kreu i shtetit u shpreh pojashpër ndaj Dvoranit, duke akuzuar se ka cënuar rënd funksionimin e rendit kushtetues. Presidenti Ilir Meta u thirr në prokurorinë e Tiranës për të dhënë sqarime të mëtejshme për kallëzimin penal që ka ngritur ndaj kryetarit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvorani, të cilin e akuzon për shpërdorim detyre dhe tjetërsim të funksionit publik, lidhur me veprimet për përzgjedhjen e kandidatëve për gjykatën kushtetuese. Pas më shumë se 60 minuta shpjegime pranë organit të akuzës, kreu i shtetit tha se shkeljet e Dvoranit janë flagrante, por nuk sheu shqetësimin për ndërhyrje politike në hetimin e dosjes, që drejtohet nga prokurori Alket Mersini. Rasti është tmerrsisht flagrant. Unë shpresoj që prokuroria të mos jetë në presione politike dhe të bëj punën e saj me profesionalizëm edhe me durim. Mendoj që kjo është një provë e madhe për të gjithë të ardhmen e reformës në drejtësi. Deri më tani, prokuroria nuk ka hapur një hetim ndaj Ardian Dvoranit, por po verifikon të dhënat. Në përgjigje të A2-CNN, presidenti tha se faktet mjaftojnë që prokuroria të veprojë ndaj kreut të KED-s. Të gjitha provat e depozituara deri tani janë të mjaftueshme që prokuroria të veprojë ndaj mbështetasit Ardian Dvorani. Ne nuk bëjmë presione, pavarësisht se çështja është mjaft e rëndë, sepse ka vënë në pikpyetje të madhe gjithë funksionimin e shtetit së drejtës në Shqipëri. Veç betejës ligjore, presidenti ka nisur edhe prezantimin me video të shkeljeve për të cilat ka akuzuar deri më tani kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi.
Nga ana tjetër, konflikti me presidentin për betimin e antarëve të gjykatës kushtetuese ka nxitur mazhorancën të krijojë një mekanizëm zhbllokues. A2CNN mësoi se nuk do të preket kushtetuta, por ndryshimet do të jenë në ligj me një formulë të ngjashme siç veproi Arta Vorpsi kur presidenti Meta refuzoi betimin e saj. Firmat janë mbledhur. Mazhoranca do ta zgjidhë me ligj ngërçin e krijuar me presidentin Meta sa i përket betimit të antarëve të rinj të gjykatës kushtetuese, duke ndryshuar ligjin për funksionimin e kësaj trupe. Amendamentet e propozuara japin 10 ditë kohë kreut të shtetit për të bërë ceremoninë e betimit, në të kundërt antari betohet me shkrim. Nëse antari i gjykatës kushtetuese nuk thirret për të bërë betimin pas përfundimit të këtij afati, ai kryen betimin në formë të shkruar dhe ja dërgon atë presidentit të Republikës, organit të emërtesës dhe gjykatës kushtetuese. Data e organizimit të ceremonisë së betimit ose data e dërgimit të betimit me shkrim konsiderohet si dita e betimit dhe e fillimit të detyrës së gjyqtarit të gjykatës kushtetuese dhe përfshihet në dosjen e tij personale. Zgjidhja e propozuar nga socialistët duket se kthen në ligj formulën e ndjekur nga Arta Vorpsi, e cila u shpall fituese nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, pasi presidenti Meta nuk u shpreh mbi vakancën brenda fatit 30 ditor që i caktonte ligji. Në këto kushte, Vorpsi bëri një betim me shkrim, të cilin më pas e notarizoi, ndërsa për të njëjtën vakancë, presidenti dekretoi e më pas betoi Marsida Xhaferllarin. Gjykata kushtetuese ka deklaruar se nuk ka kuorumin e nevojshëm për të shprehur mbi konfliktin, por ka publikuar Xhaferllarin si antare të saj, ndërsa mazhoranca po mundohet ta zgjidhë me ligj ngërçin, duke dhënë ndryshimeve ligjore që propozon fuqi prapavepruese përmes një nenit posaçëm që duket se referohet qartë situatës. Gjyqtarët e zgjedhur, të emëruar ose të shpallur të emëruar, por që nuk kanë bërë betimin, me hyrjen në fuqi të këtij ligji, betohen sipas rregullave të këtij ligji. I njëjti mekanizëm zhbllokues i betimit me shkrim pas një afati 10 ditor propozohet edhe për magjistratët gjyqtar dhe ata prokuror, antarët e gjykatës së lartë dhe prokurorin e përgjithshëm. I pyetur nga A2CNN, presidenti Meta foli për cicmice provokuese. Presidenti i Republikës nuk provokohet nga cicmice të tilla, kush gjen kohë në këto momente për të provokuar presidentin dhe popullin e Shqipërisë për të marrë me çështje të tjera, duhet ta ketë qartë se presidenti e di shumë mirë jo detyrën e tij, por është i ndërgjegjshëm edhe për misionin e tij. Kaq, faleminderit. Faleminderit. Ndërkohë ne në studion e Ditarit, mëngjesin e sotëm jemi rikthyer me të ftuarin e parë, zoti Adnan Shameti, deputeti i Partisë Socialiste, është bashkuar me ne. Mirë se vini. Mirë se u gjeta. Tek nisma e fundit e Partisë Socialiste do të mbetemi pikërisht propozimet të cilat vinë nga ju për betimet antarëve të gjyqësorit fokusuar tek ata të gjykatës kushtetuese. Janë ndryshime të cilat propozojnë një afat të 10 ditor për presidentin. Pse u pa arsyeshme të vinë në këtë kohë dhe çfarë parashikojnë ato eksaktësisht? Qëllimi i reformës në drejtësi ka qenë i shumë fisht, po më së shumti ka qenë nga një anë heqja e duarve të politikës nga organizimi edhe përzgjedhja e individëve që do jenë funksionar në organet e drejtësisë së re. Edhe elementi dytë më i rëndësishëm është ai i parashikimit të mekanizmave zhbllokues që të mos kishim situata bllokimit të institucioneve kushtetuese në të ardhmen. Ishte pa menduar për ne dhe besoj edhe kolegët e mi që kanë bërë reformën, do më thonë kalimin e ligjeve të reformës, që nga ndërhyrja në kushtetut, ashtu dhe ligjet organike për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese, apo për ligjin për statusin e magjistratëve, që të mendonin që do të vinim në një pikë të tillë që presidenti i Republikës të mos thirrte apo të mos ushtronte kompetencën e vetë kushtetuese për të thirrur ata antarët e përzgjedhur apo të shpallur apo të vetë shpallur në bazë të procesit të ligjeve organike që përmenda më sipër për ceremoninë e betimit. Pra, e përsëris edhe një herë që në vetvete kjo ndërhyrje e vogël që jemi duke paraqitur në shkruesit të cilës jam dhe unë, ka si qëllim zhbllokimin e mekanizmit zhbllokues. Zotë Shameti, ju po e quani tingëllon e ndërlikuar dhe si terma të re që kemi përdorur këto kohë. Pra, ideja është që
me përfundimin e procesit për zgjedhjes së një magjistrati, qoftë ky antar i gjykatës kushtetuese, antar i gjykatës së lartë, apo çdo gjyqtar tjetër, çdo magjistrat tjetër, qoftë edhe prokurori i përgjithshëm, se edhe prokurori i përgjithshëm e ka detyrimin për të bërë betimin, e ka para kuvendit, sikurse jeni ndjeni nga seanca e fundit ku prokurori i përgjithshëm u konstitua dhe bëri betimin. Pra, paraqitet një mekanizëm zhbllokimi që për formulën e betimit dhe për kryerjen e betimit të mos ketë ngërç tani tutje. Zoti Shameti, do të ndalojmë tek termi që keni preferuar ta prezantoni dhe ta përdorni, mekanizmi zhbllokues. Duke qenë se mendoni si tillë situatën, a mendoni se sërish janë duart e politikës në këtë skemë dhe nga ana tjetër bllokoni presidentin sepse thjesht i bie që presidenti i Republikës vetëm lajmërohet me një shkresë, nëse nuk gabohemi, nga ndryshimet që do doni të bënin ligj? Ju siguroj që nuk është ky qëllimi ynë me këtë nismë. Thash edhe një herë që është bllokimi përfundimtar i situatës me qëllim që të mos ketë ngërçe artificiale, pasi në thelbi i gjës, pra thelbi i emërimit të një antari gjykatës kushtetuese apo antari gjykatës lartë apo një magjistrati çfarëdo që përcaktohet edhe në ligjin për statusin e magjistratëve, është procesi i përzgjedhjes së tij. Ai betimi është me karakter ceremonial. Ka rëndësinë e vet, por për aq sa që takon këtij elementi ceremonial. Megjithatë, është në kushtetut, a mund të shmangen përplasjet duke anashkaluar misionin dhe detyrën që ka presidenti një republike? Ja u sqaroj unë. Nuk ka asnjë mbivendosje me atë çfarë parashikohet në kushtetutë. Kushtetuta parashikon që antari i zgjedhur i gjykatës kushtetuese bën betimin para presidentit Republikës. Në ligjin organik ne mund të bëjmë ndërhyrje që të detajojmë mënyrën se si bëhet ky betim. Ama nëse presidenti i Republikës, kuvendi, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi apo Këshilli i Lartë Gjyqësor, sepse kemi bërë ndërhyrje edhe në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese dhe në atë për statusin e magjistratëve. Për të mundësuar shmangjen e këtij ngërçi në të ardhmen dhe të mos ketë më asnjë lloj mekanizmi bllokues. Ai eviton kjo çdo lloj kompetence presidentit të Republikës sepse ju thoni, nëse ndodh që presidenti i Republikës brenda afatit 10 ditor të propozuar nga ju nuk i fton për betim këta antar të gjyqësorit ose gjykatës kushtetuese, ata do të betohen diku tjetër, siç praktikisht ju keni bërë me zonjën Vorpsi, dhe presidenti thjesht do të njoftohet me shkrim. Jam me sakt? Ju sqaroj diçka që nuk bëhet fjalë vetëm për presidentin, sepse varet pra nga pozicioni që përmenda pak më sipër për antarin e gjykatës kushtetuese është ke presidenti, pastaj prokurori i përgjithshëm ke kuvendi, këto para KED-s edhe këta të tjerë para Këshillit të Lartë Gjyqësor, më kupton. Kështu që nuk është në vetvete një puç kundër presidentit të Republikës, të dua ta sqaroj nga një anë. Nga ana tjetër, Komisioni i Venecias me qëndrime të mparshme, me opinione të mparshme, është shprehur që betimi ka karakter ceremonial dhe një gjë të tillë, pra këtë format motamos, siç e kemi paraqitur në këtë propozim që i kemi çuar kuvendit, është e njëjta gjuhë që ka shprehur Komisioni i Venecias në qëndrime të mparshme. Për shprehjen, megjithatë në këtë rast bie që zëvendësohet ky betim ceremonial me një shkresë. Nëse autoriteti që e ka për detyrë ta therrasi ceremoninë e betimit nuk e ushtron, asesi nuk mund të bëhet pengesë për bllokimin e procesit të konstituimit, emërimit të një magjistrati në këtë pozicion. Zoti Shameti, praktikisht a është e njëjta gjë që ju keni bërë de facto edhe për të propozuar këto ndryshime në ligj me zonjën Vorpsi? Ky është proces, edhe u desh ai rast që të na ndërgjegjësonte që ishte e domosdoshme kjo ndërhyrje në ligjin organik për të bërë të mundur çfryrjen e gjithë kësaj situate në të ardhmen. Megjithatë, a ishte kjo një lloj druajtje ose frike juaja se presidenti do ta bënte një veprim të tillë, do të refuzonte ose nuk do t'i thriste ose brenda këtij afati ose jashtë këta antar për të betuar? Ne duam ta shmangim një herë për gjithmonë. Pra u bë një kazus, u bë një rast në të cilin u krijua ngërç për mendimin ton i pa justifikuar, në kundërshtim të hapur me kushtetutën dhe ligjet organike, e megjithatë ne duke bërë këtë ndërhyrje, duke qenë legislativi dhe organi më i lartë që përcakton vijën e punës së këtyre organeve, bëjmë këtë ndërhyrje në ligj e zgjidhim këtë ngërç një herë për gjithmonë. Një skenar që ndoshta mund të përsëritej edhe me 8 antarët e SPAK. Me të gjithë, pra unë e përmenda që janë antarët e gjykatës kushtetuese, janë antarët e gjykatës së lartë jashtë gjyqësorit,
që do zgjidhen dhe kanë formulën e betimit për të bërë para Këshillit, janë anëtarët e gjykatës lartë që ata janë brenda gjyqësorit dhe ata e kanë statusin e magjistratit dhe e kanë bërë betimin, është prokurori i përgjithshëm, pra janë disa subjekte dhe jo të gjitha e kishin betimin para presidentit Republikës. Në thelb, ndërhyrja ka të bëjë me atë që të shmangim një herë për gjithmonë bllokimin nga ana e autoritetit që ka për detyrë të organizojë betimin, pra presidenti, kuvendi, Këshilli lartgjyqësor, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, për emërimin përfundimtar të këtyre Zotë Shameti, a prisni që ky të jetë një adresim i ri i presidentit të Republikës në adresë të gjykatës kushtetuese, e cila ende nuk është e mirë funksionalizuar? Ne jemi të detyruar që të bëjmë detyrën tonë përpara shqiptarëve, përpara ndërkombëtarëve, pasi sikur se jeni ndjeni, dy kushtet e vendosura nga Bundestagu kanë të bëjnë nga njëra anë me kompletimin e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës lartë për aq sa mundet, dhe nga ana tjetër kemi kompletimin e procesit të reformës në drejtësi. Ne si majorancë jemi shumë të përgjegjshëm, i kemi marrë shumë seriozisht të dyja këto qëndrime të Bundestagut dhe edhe ky ndryshim dhe ky prezantim që bëjmë në këto dy ligje organike është në frymën dhe në vazhdën e kësaj përgjegjshmërie të treguar nga majoranca, me qëllim që ta bëjmë efektive dhe funksionale gjykatën kushtetuese nga njëra anë, sikurse kemi treguar gatishmërinë dhe qëndrimin nga ana tjetër, që përmes seancave të njëpasnjëshme që kemi organizuar në Komisionin e Reformës Zgjedhore, të plotësojmë gjithë ato rekomandime të domosdoshme për përmirësimin e punës në procesin zgjedhor, rekomandime të OSBE-Odirit në zgjedhjet periodike, të paktën 3 zgjedhje, 3-4 zgjedhje. Megjithatë, nëse ky ligj ose këto ndryshime të cilat ju i keni propozuar marrin dritë njëshile dhe kanë fuqinë prapavepruese, do të jetë pikërisht zonja Borpsi, e cila do duhet të ulet në atë karrikë ku tashmë është ulur zonja Xhaferllari. Si do zgjidhet kjo situatë? A keni parasysh tashmë një formulë apo do duhet jetë vetë gjykata kushtetuese ajo që do të jap zgjidhjen? Në bindjen time juridike, zonja Borpsi është të sot antare e gjykatës kushtetuese për një sër arsyesh që e kanë trajtuar, është trajtuar edhe besoj i ngarkojmë opinionin nëse do ta filloj analizën nga e para. Fuqi prapavepruese i jepet vetëm për rastin e zonjës Vorpsi, ndërsa për të tjerët nuk ka problem dhe në të ardhmen nuk do të ketë më ngësht të tillë të parashikuar. Kështu që me zgjidhjen dhe me kalimin besoj do të kemi mbështetjen edhe të kolegëve të tjerë deputet, pasi ju e dini që janë ligje organike të dyja, dhe ligji i organizimit gjykatës kushtetuese dhe i për statusin e magjistratëve, kështu që do duhet shumicë e cilësuar, kështu që besoj që të kemi mirëkuptimin e kolegëve të opozitës për t'i kaluar. Pra për fund, majoranca garanton se është thjesht një mekanizëm zhbllokues ashtu siç e prezantoni dhe jo një puç në adresë të presidentit, sepse të tilla janë lexuar veprimet tuaja së fundmi. Unë jam shumë i drejtë për drejtë dhe i qartë dhe i sinqert në qëndrimet e mia si profesionale ashtu dhe politike dhe u siguroj për samësitë. Megjithatë, meqense po flasim për gjyqësorin, gjykatën kushtetuese dhe drejtsinë e re, a mund të më thoni për fazën ku janë ato aktualisht mendimin tuaj? Javën që shkoi, opinioni publik është ndjeni që kompletuam procesin e emërimit prokurorit përgjithshëm, ishte një proces model, flas për procesin, besoj edhe përzgjedhja e kandidatit, kemi bërë përzgjedhjen e kandidatit më të mirë ndër ato kandidatura që u shortlistuan në përfundim të procesit nga ana e Këshillit Lart të Prokurorisë. Roli i kuvendit në përzgjedhjen e prokurorit përgjithshëm, sikur se e dini, është shumë i kufizuar, është vetëm në atë që mund të bëj piruet vetëm në përzgjedhjen e njërit nga të tre ata kandidat, pasi duhet shumicë e cilësuar edhe duhet patjetër pra marrja e votave të opozitës. Në të kundërt, automatikisht pas 30 ditëve është i zgjedhur kandidati i parë, i zgjedhur nga KLP-ja. Unë jam shumë i kënaqur që ishim në një gjatësivalet, pra qëndrimi i kuvendit me qëndrimin e Këshillit Lart të Prokurorisë, si organi i emërtesës që bëri përzgjedhjen, analizën, vlerësimin e të gjithë kandidatëve dhe po kështu Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, misionet e tyre në Shqipëri e kanë përshëndetur si procesin ashtu dhe kandidaturën e përzgjedhur. I kemi mbyllur gojën një herë mirë të gjithë gojëve të këqija që ta përflasin këtë proces. Ne edhe procesin e përzgjedhjes së prokurorit përgjithshëm të përkohshëm para 2 vjetësh e kemi bërë a la carte, kemi zbatuar
Mota atë çfarë parashikonte kushtetuta dhe ligjet organike të Republikës së Shqipërisë, kështu që nuk kam asnjë keqardhje për gjithë atë proces, atë procedurë që kemi bërë që nga momenti i parë i prezantimit prokurorit përgjithshëm të përkohshëm e në vijim. Lajmi i mirë për shqiptarët është që sikur se jeni ndjeni që tashmë ka përfunduar procedura dhe procesi i emërimit të një pjese të prokurorëve të prokurorisë posaçme apo SPAK-ut, sikurse jeni ndjeni. Dje duhet këtë qenë afati fundit të përmbylljes së procesit edhe për drejtuesin e SPAK-ut, pasi përzgjedhja e drejtuesit SPAK-ut është e domosdoshme, pasi është drejtuesi i SPAK-ut ai që do të bëjë përzgjedhjen e drejtuesit të byros së hetimit. Nga ana tjetër që të kompletohet e gjithë trupa për këtë prokurorit posaçme. Unë përzgjedhjen e prokurorit përgjithshëm nga një anë dhe atë të prokurorëve të posaçëm të SPAK-ut, të drejtuesit edhe të trupës tjetër të kësaj prokurore, i shikoj si dy pjesë të së njëjtës gjë, sepse janë komplementare me njëri tjetrin dhe nuk kundërshtojnë njëra tjetrën. Përkundrazi, janë pjesë të së njëjtës gjë dhe besoj shumë dhe jam shpresplot që të ketë një mirë funksionim të tërë gjës me dy gjëra të veçanta që është hera e parë që ndodh, pasi sigurisht se jeni ndjeni, prokuroria ka qenë organ unik i centralizuar, kishim prokurorin e përgjithshëm që ishte fuqi plot dhe i jepte urdhër gjithë trupës prokurorëve. Sot kemi SPAK-un nga një anë, prokurorin e thjesht nga ana tjetër dhe fuqia është horizontale, pra nuk është më vertikale, është prokurori çështjes ai që është të mirë të drejtësisë së re. Unë ju falenderoj që ishit sot në studio. Faleminderit juve. Ilir Meta u pyet për rreth një orë në prokurorinë e Tiranës lidhur me padinë depozituar prej tij për kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, zotin Ardian Dvorani. Edhe pas kësaj dëshmie, kreu i shtetit u shpreh pojashpër ndaj Dvoranit, duke akuzuar ndër të tjera se ka cënuar rënd funksionimin e rendit kushtetues në vend. Nga ana tjetër, konflikti me presidentin ka qenë i gjatë. Prokuroria e Tiranës ka kërkuar edhe një dënim me 1 vit e 6 muaj burg për ish-deputetin demokrat Ervin Saljani, akuzuar për kallëzim të rrem në lidhje me çështjen Babalja. Për Albert Veliu u kërkuan 3 vjet e 6 muaj burg, ndërsa për Fredi Alizotin, i akuzuar si aktruesi i zërit të vllajt të ish-ministrit në audiopërgjim, u kërkuan 3 vite burg. Prokuroria e Tiranës kërkoi një dënim me 1 vit e 6 muaj burg për ish-deputetin demokrat Ervin Saljani, i pandehur në dosjen Babalja. Sipas pretensës së lexuar këtë të martë, ish-deputeti dhe 3 të bashkëpandehurit kanë inskenuar audiopërgjimin ku pretendoi se fliste vullai i ish-ministrit të brendshëm, duke konsumuar kështu veprën penale të kallëzimit të rrem. Të pandehur Albert Veliu, Fredi Alizotin, Ervin Saljani dhe Tmiro Tashi duhet deklarojnë faktorët dënojnë për kryerjen e veprës penale, kallëzimi i rrem, por në krijimin të provave të rrethë me qëllim të bërë ndjekje penale. 2 prokurorët e çështjes ishin në një mendje për fajsinë e Saljanit, por jo për dënimin përfundimtar. Prokurori Kol Hysenaj kërkonte dërgimin e tij në qeli, ndërsa prokurori tjetër Genci Qana kërkoi që Saljanit t'i pezullohej dënimin me burg, por për 3 vjet të mbante kontakte me shërbimin e provës, kohë gjatë së cilës nuk duhet të kryej asnjë vepër penale. Për Albert Veliun, i njohur me Nofkën Babalja, u kërkuan 3 vjet e 6 muaj burg. Për Fredi Alizotin, i dyshuari si aktruesi i zërit të vëllait të ish-ministrit në audiopërgjim, u kërkuan 3 vite heqëlirie. 1 vit burg ishte kërkesa e prokurorisë për gazetarin Jetmir Oldashi, por mëtej u kërkua konvertimi i këtij dënimi me 200 orë punë të papaguar në interes të publikut. Më herët, përmes një materiali prej 18 faqesh, prokurorët rindërtuan gjithë historinë e çështjes Babalja. Të 4 pandehurit e kanë konsumuar veprën e penale me veprime aktive. Së pari në fabrikimin e një prove si të vërtet me qëllim ngritjen e një dyshimi se nga shteta si Geron Xhafa ishte konsumuar një vepër penale. Sipas tyre, ish-deputeti Saljani i ka premtuar 200.000 euro Albert Veliut nëse i sillte prova komprometuese për vëllain e ish-ministrit të brendshëm. Por sipas hetimit, në pamundësi, Veliu ka inskenuar audiopërgjimin duke përdorur si aktor Fredi Alizotin. Leximi i pretensës u ndoq nga 10 ish-deputet të Partisë Demokratike. Mafia, krimi organizuar, në bashkëpunim me nivelet më të larta qeveritare, përpiqen të dënojnë denoncuesit. I pandehuri Saljani shiqetoi prokurorët. Që do t'i rikthehem për çdo akt që ka cituar prokuroria politike, duke mos marrë asnjë provë parasysh nga ato që kemi paraqitur, jo vetëm
Por si nisi historia e denoncimit në Partinë Demokratike që çoi në burg në Itali Agron Gjafaj në vëllain e ministrit të brendshëm të asaj kohe Fatmir Gjafaj dhe audio përgjimeve që nxorën para drejtësisë Ervin Saljanjin. Ndiqni materialin në vijim dhe kthehemi në studio me zotin Ledio Brau, avokatin e ish deputeti demokrat, për të kuptuar çfarë pritshmërish ka ajo dhe çfarë mund vendos gjykata. Publikimi i vendimit për Agron Gjafaj i dënuar në Itali për trafik ndërkombëtar droge nga Partia Demokratike ktheu syt nga ministri i brendshëm Fatmir Gjafaj dhe dyshimet se posti i tij mund të favorizonte ende trafikun e të vëllait. Gjafaj u akuzua që dhe ndryshimet në kodin penal për ekstradimet ishin bërë për të favorizuar Agron Gjafajn. Deri në këtë moment nuk pati reagime, por kur Partia Demokratike publikoi një audiopërgjim ku pretendoi se ishte zëri i vëllait të ministrit të brendshëm që linte të kuptojë se ai ende organizonte trafik droge, situata mori rrjet tjetër. Kur u publikua në maj të vitit 2018, audiopërgjimi kishte në thelb bisedën mes dëshmitarit X ose Albert Veliut me një person i cili pretendoi se ishte vëllai i ish ministrit të brendshëm Fatmir Gjafaj e që diskutoi për trafik droge dhe mënyrën se si do të bëjë lëvizja e ngarkesës. Minjëherë pas kësaj, prokuroria për krime të rënda regjistroi çështjen, ndërsa nisi hetimet për trafik ndërkombëtar lëndësh narkotike. Autenticiteti i audiopërgjimit u morde nga qeveria për t'i bërë një ekspertizë, ndërsa vetë kryeministri foli për çështjen. Material jo autentik. Gjatë hetimeve nga prokuroria, dëshmuan dhe deputet të Partisë Demokratike, ndërsa nga ana tjetër hetuesit morën dhe një regjistrim të vëllait të Fatmir Gjafaj, i cili u paraqit në prokurori. Pas kësaj, Agron Gjafaj ju dorëzua autoriteteve italiane për të kryer dënimin e tij. Në një letër publike ai shkruante se nuk ka pasur asnjëherë kërkesë për ekstradimin e tij drejt Italisë. Por në një kohë që të gjithë prisnin rezultatet zyrtare të ekspertimit audio të zërit të Agron Gjafajt, një element i ri doli si provë që ktheu përmbys të gjithë situatën e debatit politik dhe vërtetësinë e akuzave të bëra nga Partia Demokratike se Agron Gjafaj drejton trafikun e drogës. Në prokurorinë e krimeve të rënda u vetofrua Fredi Alizoti, i cili deklaroi para hetuesve se ai ishte personi që kishte aktruar në këtë përgjim rolin e Agron Gjafajt. Alizoti shkoi më tej duke thënë se Albert Veliu i kishte kërkuar të bëni një regjistrim bisede, ku ai të hiqej sigurisht Agron Gjafaj dhe se në këmbim do të merrte një shumë prej 200.000 eurosh. Pas kësaj deklarate, prokuroria e krimeve të rënda pushoi çështjen e trafikut të drogës dhe i kaloi kallëzimin e rem për kompetenca saj të Tiranës. Unë jam drejtori Albert Nushi. Po, do të nisë njëria si me lek. Pas kësaj ish deputeti demokrat Saljanji publikoi një tjetër video, ku Fredi Alizoti sqaronte se për të dhënë dëshminë e tij në prokurori ishte sjell në Tiranë nga drejtori i policisë së shtetit dhe ishte joshur. Por as kjo video nuk e bindi akuzën e cila e mori si të pandehur Saljanjin dhe gazetarin që e publikoi. Nga ana tjetër, Fredi Alizoti vijon të mbahet në qeli, ndërsa për Albert Veliun është kërkuar ekstradimi. Akuza e prokurorisë për kallëzim të rem në bashkëpunim parashikon heqje lirie deri në 5 vite. Për akuzën kallëzim i rem, 9 vite burg janë kërkuar për 3 protagonistët kryesor të dosjes që ne tashmë si opinion publik e njohim me emrin Babalja. Avokati Ledio Brau, i cili tashmë ka marrë përsipër mbrojtjen e zotit Saljanji, është bashkuar në studio me ne. Mirë se vini. Zoti Brau, a mund të themi sot në këtë moment cilat janë provat konkrete që ka prezantuar prokuroria duke kërkuar 9 vite burgim në total për 3 protagonistët? Atëherë, edhe pse është bërë një hetim që ka një vit e gjys, u bën hetimet, u bë gjykim themeli, si rrallë herë është bërë me gjykim themeli, pra jo me gjykim shkurtuar, një vepër procedimi, një vepër penale siç është kallëzimi rrem, dhe po ashtu për herë të parë kërkohet një masë e tillë dënimi për 4 të pandehur, kërkohen 9 vite burg për kallëzim të rrem. Ndërkohë që Agron Gjafaj që është dënuar për trafikim ndërkombëtar narkotikësh, po vjen një dënim prej 4 vite e 7 muaj në Itali. Pra që këtu duket ndryshimi, që këtu duket hakmarrja që bëhet nëpërmjet një procedimi penal nga prokuroria, një procedim penal që normalisht nisi në dirigjimin e kryeministrit, sepse ishte kryeministri një ditë pas audiopërgjimit që doli dhe foli për një aktor, foli për një akt ekspertimi që ishte zhvilluar, dhe pikërisht në të njëjtën linjë vazhdoi dhe prokuroria njësoj si kryeministri. Dhe sot jemi këtu. E vetmja provë është Fredi Alizoti, që është aktori i krijuar nga policia e shtetit dhe nga prokuroria, me qëllim që të shkatronte të gjithë të dosja. Vetmja provë janë deklarimet e Fredi Alizotit. Pra, si rrallë herë,
procedimi penal mbështetet vetëm një provë që edhe ai person është i bashkëpandehur. Është një person, personaliteti i tij është i dyshimt, pasi është dënuar me 4 vendime të formës prerë më parë nga gjykata shqiptare. Ai vetë gjykatë ka thënë që unë kam dënime dhe jashtë shtetit, por për këto nuk ka informacion shteti shqiptar, po të paktën ato që ne kemi depozituar si provë janë 4 vendime që nga 91-shi Fredi Alizoti ka hyrë dhe ka dalë nga burgu me vendime penale. Zoti Brau, po më thoni se bazamenti i vetëm ose prova e vetme e prezantuar deri në këtë moment janë deklarimet e zotit Fredi Alizoti, por a ka një hetim për zotin Alizoti nga ana tjetër, a është kërkuar një gjë e tillë dhe a është ndërmarrë ndonjë hap? Të paktën për pretendimet ku thuhet se është shoqëruar edhe nga drejtori i policisë, një pikë pikante e kësaj dosje. Gjatë gjykimit, ne kemi kërkuar, edhe prokuroria ka kërkuar që të rriten si dëshmitar si drejtuesi i policisë i qarkut të Fierit, po ashtu dhe zëvendësdrejtuesi i policisë i qarkut të Fierit, të dy janë paraqitur. Kanë pranuar që i kanë dhënë para Fredi Alizotit, por normalisht nuk e kanë pranuar qëllimin, kanë thënë që për të ushqyer, për të fjetur në hotel, por normalisht kjo nuk është detyrë e policisë shtetit, nuk është policia shtetit ajo që përkujdesej për Fredi Alizotin. Gjitha përgjimet që kanë dalë në media janë përgjime që janë kryer nga prokuroria dhe sot e kësaj dite, edhe pse ka një kallëzim penal nga Partia Demokratike në lidhje me këta punonjës policisë shtetit që le të themi janë në nivel të lartë drejtues, madje kanë përfshirë edhe drejtorin e përgjithshëm policisë shtetit në bisedat e tyre, deri diku kanë përfshirë edhe ministrin e brendshëm të asaj kohe, Fatmir Xhafën, duke pretenduar se kjo detyrë i është deleguar nga shefi i madh që në atë kohë ka qenë jashtë shtetit dhe rezulton që ka qenë Fatmir Xhafa, pra detyra për të marrë me Fredi Alizotin, për të paguar para në Fredi Alizotin, ku shpeshherë Fredi Alizotin në telefonata i referohen dhe si shefi, pra drejtori i policisë i qarkut të Fierit i drejtohet Fredi Alizotit si shefi, pra është ai shefi. Po ashtu, Fredi Alizoti nuk ka, vetmet, sepse në gjykim, prokuroria pretendon se janë premtuar 200.000 euro nga Ervin Saljani. Por e vërteta është që lek për para është biseduar vetëm midis oficerëve të policisë dhe Fredi Alizotit, apo Fredi Alizotit në raport me Taulant Ballën, ku ka dhe telefonata në drejtim tij dhe ku pretendon në një video regjistrim që po ashtu është depozituar nga ana jonë në prokurori, që janë dhënë para nga krau tjetër për të bërë këtë deklarim sikur është ai aktori i kësaj ngjarje dhe nuk është Agron Xhafa. Këtu është gjithë baza. Ndërkohë, akuza për shumën e lekëve që pretendohet se zoti Saljani ka ofruar, a ka një bazament real ku mund të provohet? Nuk ka asnjë bazament, sepse i vetmi bazament është deklarimi i Fredi Alizotit. Ndërkohë që po Fredi Alizoti pranon që nuk e ka takuar asnjëherë as Ervin Saljanin, as Jetmir Oldashin, nuk ka pasur asnjë komunikim telefonik me të. Pra, ai vetë i pranon të gjitha këto. Ai vetë pranon dhe që Ervin Saljani nuk ka qenë ndjeni të faktit që ky e ka bërë përgjimin me Albert Veliu. Pra janë të gjitha këto që e nxjerrin krejtësisht jashtë procedimit penal si Ervin Saljani dhe Jetmir Oldashin. Përkundrazi, vetmja provë që është provë shkencore është akti i ekspertimit. Dhe akti i ekspertimit thot motamo që zëri i Agron Xhafait është i ngjashëm me zërin në audiopërgjim. Po ashtu, akti i ekspertimit thotë që biseda, siç është nga mënyra siç është bërë ekspertimi, biseda rezulton të jetë bërë në këmbë, sepse këndi lëviz. Ndërkohë që Fredi Alizoti ka thënë që ne kemi qenë të ulur. Zoti Brau, ju si mbrojtje, a keni pasur dyshime për këtë akt ekspertimi, i cili nxjerr të ngjashëm zërin, por nuk jep konkluzione të sakta për të? Atëherë dhe këtu ka një keqdashje nga ana e prokurorisë në momentin që është bërë akti ekspertimi, sepse prokuroria me qëllim ka dërguar për ekspertim materialin që është marrë që është transmetuar nga Partia Demokratike dhe jo materialin original. Materiali që është transmetuar nga Partia Demokratike normalisht ka muzikë, ka dhe titra, kështu ulet cilësia e zërit. A keni dieni pse ka ndodhur kjo? Kanë pasur vetëm këtë material në dispozicion dhe janë detyruar ta nisin? Ato kanë pasur dhe materialin original që është depozituar nga Jetmir Oldashi dhe ai si person që ka qenë procedim. Por çuditërisht materiali i Jetmir Oldashit edhe sot nuk është në dosje, pasi kur është bërë ndarja e dosjes ajo e trafikimit narkotikëve dhe kjo e kallëzimi i trem, materiali i Jetmir Oldashit që është materiali origjinal ka mbetur tek dosja e trafikimit narkotikëve që sot është e pezulluar dhe nuk është kryer asnjë veprim. Ndërkohë që në dosjen tonë është vetëm një material që është ai transmetuar nga Partia Demokratike. Pavarësisht kërkesës tonë gjykim që edhe ky material përfshihet në këtë dosje, gjykata e ka refuzuar siç ka refuzuar dhe mbi 10 kërkesa të tjera tonat që kanë qenë dhe për të thritur Edi Ramën në proces
të dëshmojnë lidhje me aktin e ekspertimit që ai ka deklaruar se ka kryer, po ashtu trasin Taulant Ballën, po ashtu gjykata ka refuzuar, ka revokuar vendimin e saj për të dëgjuar Agron Xhafën të dëshmojë në cilësinë e viktimës dhe kallëzuesit. Madje dhe prokuroria ka ngritur pretendime në lidhje me këtë revokim që është bërë kryesisht nga gjykata, sepse fundi ata dëgjonin të gjithë shqiptarët, dëgjoi publikisht zëri i Agron Xhafës, i cili nuk e kemi dëgjuar asnjëherë, sepse që në momentin që doli edhe përgjimi, ai u largua për në Itali. Gjykata i ka revokuar këto kërkesa, megjithatë cilat janë pritshmëritë që ju keni për ditët në vijim nga gjykata? Pritshmëria politike është e njëjta pritshmëri që kishim dhe nga prokuroria, që normalisht do ishte ky rezultat. Madje ne prisnim që prokuroria të vinte dhe të kërkonte edhe maksimumin 5 vjet për secilin, të bënte 20 vite burg për kallëzim trem, pavarësisht se nuk ka asnjë element dhe asnjë provë ku e bazon akuzën. Politikisht po tjetër që presim nga gjykata. Shpresojmë që gjyqtari çështjes, sepse në gjykatën e shkallës parë kjo çështje gjykohet me një gjyqtar, të reflektojë në kohë dhe të mos marrë vendimet pa drejta. Ne kemi kërkuar 3 herë përjashtimin e gjyqtarit, por as kolegët e tij nuk e kanë gjykuar çështjen në themel, janë marrë me absurde procedurale, madje deri aty sa nuk i kanë konsideruar ato çka ne kemi bashkëlidhur si prova, i kanë konsideruar si inekzistente, dhe për këtë arsye ne kemi bërë rekurs në gjykatë lartë në lidhje me këto kërkesa për përjashtim. Por për shkak të asaj që gjykata e lartë nuk funksionon tashmë prej më shumë se një viti, është e pagjykuar. Kështu që në një moment dytë, pavarësisht vendimarrjes së gjyqtarit Artan Gjermeni, ne kur jemi në pritje të apelit, gjykata e lartë mund të marrë një vendim dhe ky proces prishet tërësisht dhe të fillojë. Zoti Brau, ju këmbgulni vazhdimisht se komunikimi i kësaj akuze me 9 vite për protagonistët e dosjes Babale ka ngjyrim politik dhe i tillë është dhënë nën presione dhe linjas e politikës së kryeministrit, thoni ju. Megjithatë, nëse kallëzimi i rem do të kishte një bazament përqendruar në këtë rast dhe në këtë dosje, cila është referenca kohore e cila do duhet kërkohet ditën e djeshme? Referenca kohore që do duhet kërkohet, po të marrim dhe precedentin e mëparshëm për kallëzim të rem në Shqipëri, është që rasti më parshëm ka qenë rasti Durim Bami, Mark Frogu, Tom Doshi, ku Tom Doshi ka dalë i pafajshëm dhe Durim Bami dhe Mark Frogu janë dënuar vetëm me një vit burgim. Ndërkohë që kemi sërish rastin e Gjisjelës, ku ka qenë Taulant Balla që ka bërë kallëzim për gazetarin Basir Çollaku, për Lulzim Bashën e për tjerë, dhe cila nga prokuroria ka shkuar me pushim. Sërish ka pasur dorë politika dhe dënimi ka qenë ndryshëm. Patjetër kjo është thellësisht personale, është hakmarrje personale ndaj Ervin Salianit dhe Jetmir Oldashit, duke qenë se Agron Xhafa sot po vuan një dënim me burgim, por që dënimi me burgim që ka ardhur si pasojë mosvuajtjes së këtij dënimi më parë për tij, dhe kjo është arsye thellësisht që është vënë prokuroria dhe gjykata tërësisht në shërbim të mazhorancës dhe Tiranës. Zoti Brau, ju si mbrojtje, a besoni se gjitha kjo ka kontribuar ndoshta në një lloj skepticizmi për imazhin e zotit Saliani, qoftë edhe nëse rëndon si akuzë? Zoti Saliani nuk, pavarësisht akuzës, pavarësisht rezultatit, zoti Saliani ka qenë duke kryer detyrën e tij si deputet i opozitës me denoncime, nuk është rasti i parë, pra nuk e filloi me këtë denoncimin, ai ishte sekretar për Aksionin Qytetar, ka qenë i pari nga deputetët të opozitës që ka denoncuar çështjet e trafikut ndërkombëtar të narkotikëve duke dalë në fushat e mbjella me kanabis në të gjithë Shqipërinë, dhe kjo ka qenë në vazhdën e detyrës së tij. Po e njëjta gjë vlen dhe për gazetarin Jetmir Oldashit si gazetar investigativ. Shqipëria në kohën që ka nisur kjo, sepse duhet të themi që kjo ka nisur si një investigim gazetaresk. Nisi si një investigim gazetaresk për të provuar se sa e thjeshtë ishte që të blije kanabis dhe të transportohej kanabis në vende të tjera në Shqipëri, konkretisht në Vlorë. Dhe gjatë investigimit ka dalë dhe fakti që mund të ishte i përfshirë dhe Agron Xhafaj në këtë histori. Kështu ka nisur e gjithë çështja. Pra nuk ka asgjë të palishme si nga gazetari gjithë secili ka bërë detyrën sa përket Oldashit dhe Salianit. Nga ana tjetër, besueshmërinë e munguar tek hapat dhe vendimet e ardhshme të gjykatës, ju e keni të dukshme, e deklaroni dhe e thoni vazhdimisht hapat tuaj të tjerë cilat do të jenë në këtë rast. Ne patjetër do të bëjmë ankim, pra në çdo rast që do ketë një vendim fajësie, pavarësisht masës së dënimit apo konvertimit të saj, do ketë një ankim në gjykatën apelit. Gjykata apelit normalisht gjykon me 3 antar, po ashtu presim dhe krijimin e gjykatës lartë, dhe gjykata e lartë patjetër do ketë një vendimarrje në lidhje me kërkesat për përjashtim që kemi bërë ne për gjyqtarin e çështjes. Dhe hallka fundit pastaj do jetë gjykata e lartë, gjykata kushtetuese, gjykata europiane e drejtë të njeriut, sepse patjetër që këtu bëhet fjalë për lirinë e shprehjes. Një rrugë që do të shkojë deri në fund. Një rrugë që do të shkojë deri në fund. Unë ju falenderoj që ishit sot në studio. Faleminderit ju. Të nderuar shikues, vetëm pak sekonda publicitet dhe jemi sërish bashkë me të tjera zhvillime dhe raportime.
Këshilli i lartë i prokurorisë njoftoi se në përfundim të afatit për aplikim 3 prokurorë kanë shprehur interes për drejtimin e strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar tek zyrtarët e lartë. Arben Kraja, Edvin Kondili dhe Altin Dumani dorëzuan zyrtarisht pranë Këshillit vizionin e tyre për një SPAK funksional dhe efektiv. Ky organ do duhet të ngrihej me 10 prokurorë që kishin kaluar vetingun me vendim të formës së prerë, por KLP vendosi unanimisht emërimin e 8 prokurorëve pasi nuk u pasi një pengesë për nisjen e punës. Më vonë do t'jetë drejtuesi i SPAK që mund të vendosë për prokurorët që i mungojnë strukturës apo të kryejë dhe emërime të përkohshme. Ndërkohë vion vetingu në radhët e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Prokurori i krimeve të rënda, Anton Martini, doli para komisionit të pavarur të kualifikimit. Sipas ILDKP-s, Martini ka deklarim të saktë të pasurisë, nuk ka fshehje të saj dhe asnjë konflikt interesi. Po ashtu Martini rezultoi se ishte pa kontakte me krimin organizuar. Gjatë seancës ai u shpreh se në 20 vite karrierë ka hetuar raste të ndërlikuara dhe persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore, madje ka kërkuar edhe mbrojtje. Komisioni i pavarur i kualifikimit konfirmoi ndërkohë në detyrë Klodian Kurushin, gjyqtar i gjykatës për krime të rënda, si dhe Genti Xholin, prokuror në Prokurorinë e Apelit Tiranë. KPK shkarkoi nga detyra Fatri Islamajn, gjyqtar në gjykatën e Apelit Tiranë. 3 komisione parlamentare ndërkohë nisën paralelisht diskutimin e 2 ligjeve që prekin mediat audiovizive dhe ato online, të prezantuara nga qeveria si pjesë e të ashtu quajturës pakete antishpifje. Mazhoranca duket se nxiton për miratimin e tyre në seancën e fundit të këtij viti, pavarësisht kritikave të forta të shoqatave që mbrojnë të drejtat e gazetarëve dhe organizmave të posaçme ndërkombëtar. Shoqatat e gazetarëve i kërkojnë maxhorancës të tërheqë ligjit e paketës antishpifje. Bëjmë thirrje Kuvendit të Shqipërisë që në rast se qeveria nuk i tërheq këto 2 projekt ligje, t'i rrëzojë ato menjëherë. Roli që jepet AMAS dhe AKEP-it, 2 organe shtetërore në ndikimin direkt të politikës, sipas njerëzve të medias, përbën një sulm ndaj fjalës së lirë. AMA mos ta marrë vendimin pa u shprehur gjykata, se nëse një mediaje online ju do t'i merrni me vendim, do t'ja hiqni atë mungesë financiare, ajo nuk mund të ekzistojë më, pasi jepet penaliteti. Dhe kjo është që ta çosh në faliment politik apo jo dhe politik. Por sipas maxhorancës, nisma që pritet të miratohet brenda pak ditësh nuk ka për qëllim censurën. Se si ta gjejmë këtë balans ndërmjet të drejtës shprehjes, lirisë mediave, por dhe në emër të rivendosjes drejtave të qytetarëve që mendojnë se ju cënohen në rastin konkret. Pra s'kush ka qëllim tjetër veç kësaj. Jeni shumë të sigurt që qëllimi kryesor është regjistrimi? Nëse është regjistrimi, atëherë pse nuk po flasim këtu për një ndryshim dhe përditësim të ligjit të AKEP-it, por po përfshim AMA? 2 projekt ligjet e paketës antishpifje u depozituan në kuvend nga qeveria që në muajin korrik. Drafti ka ndryshuar disa herë pas vërejtjeve të Bashkimit Evropian dhe OSBE-s. Por ndërsa debati për paketën antishpifje është ndezur sërish dhe akuzat nga gazetarët se AKEP, një institucion në kontrollin e qeverisë, do të marrë kompetenca në dëm të lirisë së shtypit, kreu i kësaj të fundit ka dhënë dorëheqjen. Largimi i Lirzelës nga institucioni që drejtoi që në 2017 konfirmohet nga Këshilli i Ministrave, i cili ka kërkuar kuvendit lirimin e tij nga detyra. Ndërkohë Këshilli i Ministrave ka emëruar Tomi Frashëri në krye të AKEP. Ai më herët ka kryer detyrën e shefit të protokollit në kryeministri. Propozimi i Frashërit do të votohet në parlament për të nisur zyrtarisht punën. Zhvendosemi me informacione në rajon. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, është marrë në pyetje për rreth 3 orë nga prokurorët e gjykatës speciale në Hag. Nuk dihet se për cilën çështje ishte thirrur Veseli, por njoftoi se u mbrojt në heshtje. Ai dha një prononcim për media pasi doli nga gjykata speciale e ngritur në Hag për të hetuar krimet e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kryeparlamentari tha për radio televizionin e Kosovës se Serbia ka kryer genocid kundër shqiptarëve. Komisioni i Drejtësisë i Dhomës Deputetëve ka zbuluar 2 akuzat e para zyrtare kundër presidentit Donald Trump në hetimin për shkarkimin e tij. Institucioni që drejtohet nga demokratët ka vendosur në qendër të hetimit telefonatën e Trump me homologun e Ukrainës, Volodymyr Zelenski. Në artikullin e parë, Komisioni i Drejtësisë akuzon presidentin për abuzim me pushtetin, ndërsa në artikullin e dytë për pengim të Kongresit. Presidenti dyshohet se ka përdorur ndihmën ndaj ushtrisë së Ukrainës si
shantazh për përfitime politike. Trump insiston se nuk ka bërë asgjë të gabuar për procesin dhe për shkarkimin e tij e konsideron tashmë një çmenduri. Nëse dy akuzat aprovohen në Dhomën e Deputetëve, atëherë në janar pritet të fillojë një gjyq në Senat për shkarkimin e kreut të Shtëpisë së Bardhë. Nga ana tjetër, Ukraina dhe Rusia kanë hedhur hapin e parë drejt paqes. Presidentët Zelenski e Putin u takuan në Paris, ku arritën një marrëveshje armëpushimi dhe dakordsi për shkëmbimin e pengjeve. Rusia dhe Ukraina bëjnë hapët e parë drejt paqes, të përfshirë prej vitesh në një konflikt të përgjakshëm të armatosur. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelaria gjermane Angela Merkel ndërmjetësuan takimin e mbajtur në Paris që zgjati rreth 9 orë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski dhe ai rus Vladimir Putin dolën të kënaqur nga ky samit. Ata arritën marrëveshje për një armëpushim të ri dhe dakordsi të tjera si shkëmbimi i pengjeve. U dakordsuan për masa të menjëhershme për stabilizimin e sigurisë në lindje të Ukrainës, që do të thotë se arritëm një armëpushim të plotë dhe të palimituar në lindje të Ukrainës. Duhet të fillojë në fund të këtij viti. Procesi arritjes së armëpushimit duhet të jetë në sinkron me implementimin e reformave në Ukrainë, që parashikohen në akordin e Minskut. Fillimisht duhet të bëhen ndryshime në kushtetutën e vendit për t'i dhënë rajonit të Donbasit një status special të qëndrueshëm. Për Macron, rezultati arritur gjatë këtij takimi ishte pozitiv, ndërsa Merkel theksoi se ka ende shumë punë për të bërë dhe vlerësoi dëshirën e Kievit dhe Moskës për të arritur një zgjidhje të qëndrueshme. Konflikti mes dy vendeve në lindje të Ukrainës ka shkaktuar mbi 13.000 viktima që prej vitit 2014. Ndërkohë gjatë kohës që po zhvillohej samiti në Paris, në Ukrainë po mbaheshin protesta masive kundër takimit Zelenski-Putin. Europa Nostra e rendi teatrin kombëtar të Shqipërisë në listën e 14 pikave më të rrezikuara në Europë. Në mbledhjen e zhvilluar në Hag në 10 dhjetor, në listën e firmosur nga paneli i 15 ekspertëve ndërkombëtar, godina e teatrit kombëtar e nditet e para. Ky program është një fushatë e shoqërisë civile europiane që ka nisur në vitin 2013 dhe mobilizon instanca të tjera të financojnë dhe ndihmojnë në mbrojtjen e vendeve të rrezikuara, siç është cilësuar teatri kombëtar, në një listë paraprake të 14 vendeve në rrezik. Lista përfundimtare me 7 vendet më të rrezikuara në Europë do të shpallet në mars të vitit 2020. Ne njihemi edhe me të rejat nga sporti. Derbi së premtes ndërmjet Partizanit dhe Tiranës do të luhet në stadiumin e ri kombëtar. Pas dilemave rreth kostove të larta financiare, zyrtarizimi erdhi nga klubi i kuq, me supersfidën e kryeqytetit që tashmë do të jetë edhe më spektakolare. Në krizë rezultatesh, por mbi të gjitha në krizë financiare. Skënderbeu i këtij sezoni është larg pritshmërive dhe ecuria jo e mirë në fushë ka një arsye. Gjithçka lidhet me pagat e prapambetura me sportistët që nuk paguhen prej 4 muajsh. Në situatën e krijuar, futbollistët e Skënderbeut bojkotuan seancën stërvitore të parashikuar të zhvillojë pasditën e kësaj të martje. Ndërsa Interi është jashtë Champions League pasi nuk ja ka dalë të mposhtë Barcelonën në ndeshjen e fundit në grup në San Siro. Zikaltrit nuk arritën të shfrytëzojnë formacionin me mungesa të shumta te katalanasit, ku binte në sy lënja jashtë e Lionel Messit me Barçan, që fitoi me të njëjtin rezultat si edhe në ndeshjen e parë në Camp Nou, 2-1. Avantazhi të Perez ju përgjigj Lukaku, ndërsa në fundin e lojës talenti i Barcelonës Ansu Fati dha goditjen finale e ekipit të Contes. Rekord si lojtari më i mirë që shënon në Champions dhe një dhuratë për Dortmundin, që u kualifikua pas fitores 2-1 ndaj Slavia së Pragës. Një tjetër befasi e mbrëmjes ishte eliminimi i Ajaxit, edhe pse do të mjaftonte një pikë, holandezët u thyen 1-0 në shtëpi nga Valencia dhe japin lam të mirën turneut, pasi ma gjepsën gjatë edicionit kaluar. Ajaxi si dhe Interi tashmë do të luajnë në Europa League. Të gjithë pyesin për motin, sidomos në orët e para të mëngjesit dhe një përgjigje na jep tashmë meteorologja jon Tanja Porja. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të dy CNN, në fakt kthjellimi vranësia të shpeshta, por edhe rreshje shumë të pakta dëbore në skajin lindor të territorit shqiptar. Ky është moti për ditën e sotme, ka patur rënje të temperaturave në të gjithë territorin shqiptar, është një ditë tipike e dhjetorit, po ashtu dita e nesërme nuk sjell ndonjë ndryshim shumë të madh në tablon e motit për territorin shqiptar. Ndërsa rreshjet
deri mesatare që prisnin për ditën e premte dhe të shtunë, fatmirësisht do të ketë rreshje të pakta dhe lokalisht mesatare vetëm në zonat caktuara dhe kryesisht kemi në veri perëndim dhe jug perëndim të territorit, pjesa tjetër do të ketë rreshje të pakta dhe afat shkurtra. Për sa i përket temperatura për periudhën e vijim dhe dita e nesme mbetet pak a shumë në të njëjtat vlera termike. Ashtu mëngjesi së premtes kemi një ndryshim në mbrëmjen e së premtes, e shtuna dhe në vijim rritje të lehta dhe graduale të vlerave termike në të gjithë territorin shqiptar. Me një parashikim më afatgjatë pritet që deri nga data 23-24 dhjetor të mos kemi vlera kaq të ulta sa dita e sotme dhe e nesërmja. Ky është informacioni deri në këtë moment, Alba. Tanja Borja, ne të falenderojmë që na mbajnë gjithmonë të informuar. Të nderuar shikues, juve ju falenderojmë që na ndoqët, bashkëritakojmë sërish në orën 13. Ju vazhdoni që ndroni me A2CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.